فسقطن ويقيمون الصلاة ذا فالن نمازن دو تندال من بيتم كتايت ذا برفندوين ويقيمون الصلاة ذا سبحان الله جثمون نمازي نمازي كات باي من درليد شمرين امران شما عند يو اديني سي فسادة نمازي نوكش نفرانوما ديري سا دندوس الدا ومينجا برچندريمي فريغا رسبكتين ذا الله تبارك وتعالى الذين هم في صلاتهم خاشعون اتصدن نمازن اترى فريغون پا مير پسه الله پا اندرليد من يهر غايبين من نماز من يهر مس صفاتت مس تلسي سبسمتارت سبسون غايبين من يهر وين نمازي تو فلزر اش نيه سكرت اماب كتو اش نيه سكرت اماب الله جلو نسور بقرة ما اندهي اي پرمين نمازن ستران نمازن ثوت اش تران pse është i ran illa alal khashi'in për ata që duhet ça frigor namazin përgjithësi është i ran e namazin përgjithësi ka të bëjë me botën e gajbit ka të bëjë me botën e gajbit si për shembull njeriu kur dal në namaz neve çka thojna kena dalë përpara Allahut xhelle xhelalu dhe Allahu është kthik atë Kur ti kthehesh namaz, Allahu Akbar, ti e kthika Allahu dhe Allahu është kthika ti. Dhe themi se ti flet me Allahun, tu në agji, komunikon me Zotin tante bareke, vëtë alë. Dhe kur i bjen sejgjde, themi që i tira ati, mirë. Tash, për me kuptu ti gajbin e namazit, veç dil në botën e jo besimtarit. Jo më bëmë jo besimtarit. Dil shikimet e ati. Nësë Allahu neve shpesher në Kur'an, në të kazon që shmenon kriminelli, që shmenon shkavi, për me kuptu që shna këshira i neve. Mirë, a i shka se beson gajbin, kur i shef lëvizit e namazit për balmuri, që shi do këtë ati? Shka të boki? Dhe më donë, a i shka se beson gajb, sa Allahu është për parateje, sa Allahu të ka dalë tyje në pamja, po, dhe se tyje ma dhonë Zotin tanë, dhe i van ruku ati, dhe fol me Zotin, Ai çka se beson gajbin, a po shihni se çtu lëkundën e shumë prej njerëve që falën e edhe majën e namazit çka e kanë murrin. Çka shef murrin. Sa njeriu falët edhe s'ka pa përveç së çilimit kur. Pa ka njerëz me vite falët, mi thon çka ki pa deri sa çto vite namaz çilim veç. Kur e ki pa Allahun, kur s'ka pa. Ndërlidhshmëria e namazit me gajbin ka shumë. Nga se sikur njeriu mos ta besojë gajbin. Namazi s'ka kuptim. Çfarë kuptimi ka? Këto lëvizje. Andaj te abud me tawakkuf, është adhurim i cili është marrë prej shpalljes, nuk e kupton mendja. Kur e kupton mendja? Kur t'ia bashkangjite besimin në gajb. Ki dal para Allahut. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ndonjani prej juve kur të falet, mos të pshtyje përpara. Mos të pshtyje përpara. Pse? Se përpara kanë e kohë. Madhrinë Allahut. Po dikush me thonë punën këtu murin e kam. Mirë po besimin nga i e ban me besu këta. Ka thonë për nga mberi sallallahu aleyhi sallem. La jërfa anne. Asëse si më sta ngritë njani për juve, kokën e ti namaz për pjetë. Qështë e duke falë edhe e qonë kokën tërma. Pse? Ka thonë se ka mundësi mi umor shikimi. Mi umor shikimi. Pse valë? Se amunësh me dalë parat dikujna edhe ti me këshirë shtu tërma. Kishku me respektu, me madhru edhe ti shkon kështu kryen e ma për pjetë. Po ilustrojë, se me nësam ka thonë mëse ngrit një kokën për pjetë, si ju shkon shikimi. Qysh? Po shko të poshtë. Ma e kryen të poshtë. Kjo qka argumenton? Se njëri ju qka falët e ka bindje se për para e ka madhrinë Allahu te bareke vëtë ala. Dhe i nisa ka thonë Shejkhul Islam vëtë imi e që ki hadith argumenton se Allahu është gjill. Pse? Se ka thonë mësë të ngritë e kokën tërma. Mësë të ngritë e kokën tërma. Se aji që ka është i madhë, nuk mund është i kështu me këshira ta. E ullë kokën, për para Allahu gjellë u alë. Andaj ndërlidhshmëria me namazin dhe gajbin është e madhe. Se njeri ju sikur mësë të besoje gajbin, nuk merë kuptim namazin. Andaj, nëse dojnë anë me fuqizu namazin tonë, qka duhet me va? Me fuqizu e bindjen në gajb. Në gajb. A dhe Allah ma vonë kër e ka folë akiretin, ka thonë, nuk e din ato akiretin, se ka dalim me dit për akiretin. A din jo vezër se s'ka njeri mbo që s'nin për akiretin, që nuk e studion akiretin,
Francesët e din ajretin më mirë se na. E din, ama ata nuk e besojnë. Europianët e kanë studiu ajretin. Që do shabatojnë musliman pas ka ajret. E kanë studiu, kanë libra të shkrume mbi këta. Kanë libra të shkrume mbi këta. E din edhe Freudi. Njëri më i ligë që ka shpik me dhejbe dhe ideologi e knatsis. Përjetimit fizik, ka thonë njëri jo është veç përjetim fizik. Edhe a i folë për botën tjetër. Edhe a i folë për botën tjetër. Si opium dhe si mpiri e trurit. Apo, mirë pa Allah u shka thot. Ua bil akhirat i hum ju kinun. Ato në akhirat kanë bindje. E i kam është sikur kur me e pa. Sikur me e pa. Andë ka thënë Allahu Gjellu Ala, besojnë nga ibin, e falin namazin, dhe nga ajo që ka i kemi dhanë, i apin. Edhe zëqati ka të boje me gajbin. Ka thonë pengamberi sallallahu aleyhi sallem, se njeri ju e lesa dakaje në dorën në fukarajës, ka thonë dërsa e kalon në dorën në Allahut. Si kur mësë me konë në perceptimi në gajb, a bashkë, kur t'ja lipë shti fukarajës, që shë percepton se ja ki dhanë Allahu Gjellu Ala. Men ju kërridillahe kardan hasana, kush jep Allahu të borgjë të mirë, fe ju daifehu, e Allahu t'ja shtoje, borgjë mi dhanë Allahu Gjellu Ala. A i pëtë bërgjë Allahu të barë kjo të ala, mirë po besimin nga i e banë kuptimin e plotë të kësaj meselë.